Ahet nga Bira Peja, Interex, Mobilje Karagaç, Cima Construction dhe Albi Group. Lëvizja vetëvendosje ka fituar, ka shënuar një fitore shumë të rëndësishme duke mposhtur në bastionin ndërkryesor të Lidhjes Demokratike të Kosovës me fitoren që arriti në zgjedhjet lokale në Podujev. Kështu ish deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, tash në lëvizjen vetëvendosje, zoti Shpëtim Bullishi fitoi mbi 51% të votave për të udhëhequr me këtë komunë deri në afatin ku mbahen zgjedhjet e rregullta lokale. Por kjo fitore ka shuar shumë të shty për para edhe idenë, sidomos nga Lëvizja Vetëvendosje, se duhet shpejtuar me zgjedhje në nivelin qendror, tashmë edhe kur ka një ushtrues detyre të presidentit të Kosovës, kur ka filluar ecja kohës mbrapsh deri në një afat kushtetues, kur domosdoshmërisht duhet pasur një kandidat konsensual që fiton 2/3 e votës në kuvendin e Kosovës për të zgjedhur president, ose vendi me automatizëm do të shkojë në zgjedhje, por Lëvizja Vetëvendosje ka insistuar se zgjedhjet duhet të ketë pa pritur madje këto afate kushtetuese për shkak të qeverisë që është duke udhëhequr me Kosovën, qeverisë Hoti e cila sipas tyre është jo legale dhe jo legjitime. Për të diskutuar lidhur me këto çështje dhe të tjera të ndërlidhura me aktualitetin politik, do të flasim sonte me ushtruesin e detyrës së shefit të grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, zotin Libun Aliu. Mirëseardhën Rubikon. Mirëseardhën. Pra e quajta një fitore e rëndësishme e Lëvizjes Vetëvendosje, pra ishte ndoshta matja e parë forcave, pasi që ju, edhe pse i fituat zgjedhjet, nuk jeni në pushtetin qendror. Çka do thotë kjo për ju? Kjo është shenja asaj që presim që do të ndodhë në të ardhmen. Pra Lëvizja Vetëvendosje ka synuar që ndryshimet ti filloj këtë shkapjen e shtetit për cilën kemi folë në vazhdimësi, kemi pasë i denë që në base në koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës ta realizojmë, ta bëjmë, për shkak se në fushat këshim deklarimet të ngjashme, të njëjta, dhe ishim të vedishëm që vetë nuk mund të dilim mbi 50% aso kohë. Në anën tjetër këshim parafrime me Lidhjen Demokratike të Kosovës, sepse me ta këshim qenë në opozitë bashkë, dhe kritikat e përbashta kishin bo që të ketë një grim besim që në base do të mund të ndërtoj një koalicion, dhe fushata ishte e tilë, ju kujtohet që ata kishin kandidata për kryeministër zonjën Vjosa Osmani, e cila deklarimin në gjithë fushatën, në gjithë Lidhja Demokratike kishte të parafërt me Lëvizjen Vetëvendosje, dhe për neve ishte shumë e qartë që në base ndryshimet e mëdha për cilat po synonim do të mund të fillonin që nga tetori vitit që shkoj. Por e që ndodhi më pastaj, e bërit të qartë për ne të gjithve në Lëvizjen Vetëvendosje që në base ne duhet mendojmë t'i kalojmë 50% vetë. Dhe këtë, kjo si thonë, ne ka të regu realitetin e hidhën që duhet t'i aktivizojmë të gjitha forësat që i kemi të hidhemi në teren dhe të punojmë për shtrirje dhe rritje të ndikimit të Lëvizjes Vetëvendosje në mënyrë që qeverisja e ardhshme të mos rrezikohet nga situatat e tilla që ndodhi pra këtë vit. Pra ju mendoni se duhet në zgjedhjet e ardhshme sukses për vetëvendosjen tjetë vetëm nëse i fiton mbi 50% votave vetë? Nuk është e thonë, por kjo është një kusht i cili e garantonë suksesin. Unë mendoj që prap vazhdoj të besoj që gjithmonë ka forca brenda subjekteve politike që i ndryshojnë dhe i përmbysin situatat brenda subjekteve të veta. Dhe kjo që ka ndodhi në Podujev është një sinjali qartë për ta. Pra që ja si ndodhë. Ne fitojme edhe me 50%. Ku në Podujev? Me 52%. Pra e njëta ndodhë në Kosovë. Nësa ta vazhdojnë tjenë kështu moskokqarës, tjenë të pa përgjeshëm, po thuj gatit mos egzistoj në qeveri, tjenë të plëgsht, kështu si janë. Atëherë, po e kërojnë një situatë të re, në të cilën, ne do të fitojme mbi 50%.
Dhe... Ju thoni se është sinjali qartë kjo që ndodhin po dhe se mund në nivel qëndror të fitohet në 50%, me gjatë vetëm 3 subjekte politike ishin ngarë dhe lidhja demokratike e Kosovës, me gjatë i mori 35-36% të votave, që i bie edhe lidhja demokratike e Kosovës largë mbi rezultatet edhe të sondazheve tuaja, për edhe largë mbi rezultatet e në zgjedhjet fundit. Nëse e shohim lulëzimet e lidhjes demokratike të Kosovës në të shkuarën, i bie që ata janë përgjysmuar në llap. I bie që ne jemi dyfishuar në llap. Dhe i bie që kjo ndodhi në një moment kur ata e kanë pushtetin qendror. Pra duke pas kryeministër Abdullah Hotin ndodhi kjo që ndodhi në llap. Ku në llap? Në llap në bastionin kryesor të lidhjes demokratike të Kosovës. Në vendin ku njeriu më i fuqishëm brenda lidhjes demokratike i cili e sill këtë politikën brenda lidhjes demokratike i cili e realizoi të themi edhe atë çarën e madhe, ndarën e madhe të qeverisjes, është njeriu i pikërisht i kësaj zone. Por nuk ka ndonjë pogaron të vet. Një ndër të themi figurat më të fuqishme të saj e humbi betejën me lëvizjen e vendosjes në shtëpinë e vet, në pasionin e tyre. Dhe ky është sinjali i qartë. Pra po të ndodhë diku tjetër, do të mund të thonin diçka tjetër, po ka ndodhë pikrish në lapë. Ka ndodhë në vendin ku ata kanë pas mbështetjen kryesore dhe qëndrore të historisë, sidomos të viteve të pas luftës të lidhjes demokratike të Kosovës. Do në është sinjali mjafti qartë, por për ne nuk është befasi, sepse dim prej punës në teren që kemi po. Ne kemi pas një teren të shumë dashamirës, kemi pa njerës të zhgënjym në vazhdimësi, ku do që kemi shku lapjo shumë dashamirë, s'ka qenë një tjilë gjithmonë, në ka prit, kemi kalu, jërë zakonisht me mirë me ta, ju besojmë dhe na besojnë, dhe mendojmë që me lap, në base po fillon një ndryshimi madhë në gjithë Kosovën, mos harrojmë që edhe në vitet e shkuara, në se cila krahin, se cila zonë e Kosovës i ka momentet kritike cili jep i cili e pimpullë se transishmet levizjeve edhe ndryshimeve të nonë Kosovë që ka ndodhë. Edhe lapin në periudat e veta ka qenë themi strofule e ndryshimeve të ma së kohë në Kosovë. Dhe po mendoj që të qytetarët gjithmonë gjallën këto ndjenjat e ndryshimet. Shka ndikoj që të fiton ju në lap? Pra, cilat janë 2-3 gjëra që besoni që ndikuan drejt për drejt në fitore në kandidatit u? Unë mendoj që së pari ndodhi ajo që lidha demokratike, pjesa vëtusit e lidhës demokratike në lap, janë të lidhur me idejnë e shtetëformimit nga historia e viteve 90-ta të periudës kur lidhën demokratike të Kosovës dhe Kosovën, thime e ka udhëheqë Ibrahim Rugova. Pro vitet kur në Kosovë ka pas një solidaritet masiv dhe ka pas, thime, një unitet popullor dhe një rezistencë të organizuar ndaj pushtusit. Ajo ka qenë paqësore. Shumë ka mund t'jenë edhe kritik dhe të mos pajtohen me atë politikë. Ama, në thelbin organizativ dhe strukturor, ka bërë që për hertëpar të këpopullit të bëj një unitet të gjërë, që fare ka qenë në base i veçanë në historinë e Kosovës. Dhe kësisoj edhe lapi është i lidhën me atë idenë e organizimit gjithë popullor dhe solidaritetit masiv që ka qeni viteve 90-ta, të cilin mosu në shete të lija demokratike e sotme. Nuk mund të ashoj ma të Agim Veliu një gjotë të tilë. Sa do që ajë përshamu të përret, Ibrahim Rugova, apo të qëka tjetë? E fituat për dujeven për herë të parë me një kandidat që me te për gjatë jetës e ti politike ka qenë LDK, sësa vetëvendosje. Pra, u desh dikush nga LDK-ja originale që ta kthej lapin, si s'pithoni ju, pra Podujevën edhe për hertë partë fitoj vetëvendosje atje. Po, kështu kështë deklaru edhe kundër kandidati, që, apo më duket se Arben Gashtë, disa po deklarojnë që jo ka fitu Albini, disa po deklarojnë jo ka fitu Shpejtimi, i cili ka qenë diku në LDK e kështu. Por, e gjithantarësia lëvizje vetëvendosje është të themelu mas lufte. Historia e të gjithve në lëvizjen vetëvendosje ka të bëj me lëvizjen në të shkuarën. Mirë, por Zoti Bulliçi ishte deri para 2 vjetësh. Po, pra, po, dakord. Dhe çdo rritje e vazhdueshme lëvizje vetëvendosje, e ardhjeve të reja, do të thotë vinë njerëz se cilët ndryshojnë apo
e humbin besimin në linjat politike që fare i kanë ndjekë, dhe tash i bashkohen lëvizve të vendosje, dhe kjo po shumë e mirë. Ne jemi shumë heterogenë, ne ndryshojmë gjithë ditë sepse vinë të rinjë vazhdimisht, vinë antarësia e re të cilë cilën vlera të reja. Dhe qka është ma e mira, vetëvendosja është universali për gjithë, pra gjenë strehën dhe bashkohën e parafrojnë gjenë të përbashtat brenda lëvizë vetëvendosje. Shumë kur që në shkuarën ka qenë në Lindë Demokratikët Kosovës, ka mund tjetë në luft, në UQK, ka mund tjetë në ndonjë subjekt tjetër politikë, në podrëkë, në kejtë, ka mund tjetë në tjera subjekte politike, po të cilat sot të gjithë e gjenë të përbashtë në brenda levizit të ndosë. Dhe unë mendoj që mirë, dikush mund të thotë edhe nga disa nga ata që po hidhrohen me partitë të tyre, s'po i kryohet hapsirë, zoti Bulliqi në një farforme ula jashtë LDK-s dhe pastaj njerë shkoj dhe ishte i afërt me AK-n dhe u antarësua në vetëvendosje pastaj. Zoti Bulliqi e ka treguar se si është një, si duhet tjetë një politikan parimor. Edhe për kundër qëndrimit të subjektit të ti, a e ka mbrojt një parim. A e ka mbrojt parimin për të zonë për demarkacion. E gjithë subjekte ka qenë kunder. A e ka pas bindin e ti si geograf dhe si profesionist që ka të drejt. Dhe kejtën që unë kom dhe a i nuk kanë mund të ndryshojnë mendjen. Pro kjo të regon që a i ka një dignitet dhe një integritet politik. Dhe në base ka mund besoj që edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në kohën sa ka qenë në qeverisë e zoti Haradinaj mund të mbrojt demarkacionin. Dhe kësisoj, a i ka kërku Aliancë, ka kërku, të themi, afri me këdo që e ndimonat apo që e shtyn idejnë mbrojtjes së demarkacionit, idejës së demarkacionit. Demarkacioni ju bëri bashkë, po thoni? Ndërta tjera po, sepse demarkacioni ka qenë pika e rëndësishme e kthesës madhe, afërsisë madhe dhe besimit madhe që e kemi ndërtu me zotë Shpëtim Bulliqin. Në gjashëm në periudat saktume ne kemi ndërtu mardhonjet afërta dhe me subjekte, të zonë, në kohën kur ka qenë qështja demarkacionit, në kemi pas afërsi me aliancën dhe nismën. Në demonstruar së bashkën për vend. Kanë qenë momentin kur aktivistët tonë, antarësia jonë kanë qenë shumë të afert me njën i tjetër, përshka këse dilëshim bashkë në protesta, takoshim bashkë në aktivitete, dhe, por ja që ndodhe në moment politike të thyrjeve pastaj. Me zoti Bulliqin ka qenë ajo që ky ka qenë konsekuent në vazhdimësi në mbrojtjen e parimeve ti. Dhe ky qëndrimi ti ka bo që të fitoj një respekt të madh brenda levizive zëndosje. Pra, të mos harrojmë, në levizin vetëvendosje, kuadrët të shumëta të cilë të regojnë konsekuencë në qëndrimet veta, janë qëndrushmëri, të themi, pranohen shumë shpejt dhe let nga levizja vetëvendosje dhe promovohen e shtyhen para. Sa ndryshon kjo pastaj levizjen vetëvendosje? Duke ardhë të pak nasurit nga partit tjera, duke ardhë njerës që kanë qëndrime që shpesh janë deklaruar edhe të djathë të jenë edhe kandidat për deputet, edhe të jenë deputet sot televizis vetëvendosis, që është Zoti Murati që ka deklaruar publikisht, dhe të tjerë që kanë pasur edhe kritikat mëdha nda televizis vetëvendosis dhe sot kanë zjetur aty. Keni qenë kundër kandidat me kryetarin e tashëm, pra keni pas kundër kandidat të tjerë që kanë qenë televizis vetëvendosis, tash a i vetë është ishë antari i AK-rës, është në partin të uaj, pra zëti Batiri. Kështu, ne kemi synu që nga themelimi, kur jemi themelu që të kryojmë një organizim në të cilin promovohen vlerat të cilat i afrojnë njerëzit e bindjeve të ndryshme, ideologike, politike, të përkatsive regionale, ose fshatë qytet, ose kështu me rrallë, dhe të gjenë të përbashtën. Pra, si punëtori, si një biznismen i madhë, si një prodhus, të gjithë e gjenë interesin e të në televizjave të vendosje. Jo të gjithë në base. Ka të tjilë që përjashtohen. Duke pas në shumis dërmuse, masën qytetare të varëfër, edhe orientimin i përgjithshëm i levizjave të vendosje është më social-demokrat. Por, absolutisht, brenda nesh, ka dhe të djatë konservativ, janë ata prodhusit vendor të cilt janë biznismen, po cilt ka nevoj për ndihmën e shtetit. Dhe ne dumë që të kemi një shtet i cili
e promovon zhvillimin ekonomik, pro një zhvillim të qëndrushëm dhe një shtet i cili e kanalizon dhe e ndërton të jemi të ardhmen e zhvillimit ekonomik të vendit, dhe kjo kësisoj i afron edhe biznesmenet, po edhe... Po nga njerë edhe njerë që vlerësohet se sjellin vota që të kontribojnë në këtë fitoren e synuar televizisë vetëvendosin zgjedi. Gjithmon ka të tilë që e shojnë edhe arritin në karierë për mes televizisë vetëvendosin, kjo është ketë në regullë. Dhe televizia vetëvendosin me dikë që mund të ketë vota, si zoti Batiri. Por ama, jo duke dalë në kundërshtim me linjat politike, pro ne synojmë që njerëzit që kanë ndikim të afrojnë televizia vetëvendosin, në ama kushti, parë themelor është pajtimin në linjat thelpsore politike. Ta zëmë, ka shumë figura politike në televizia vetëvendosin që në basën shkuarën kemi pasat dalime politike, edhe kundërshtime, por kemi gjithë gjune për bashtë. Cilat janë këto linjat thelpsore të vetëvendosis? Po ta zëmë, vetëvendosja në vetë vete, pra e drejta që në fillim, po flasë që në originën e themelimit të lëvizjes, pra e drejta vetëvendosjes, është e drejtë që do të dëshironin të gjithë, do të dëshironin edhe të pasurit edhe të varfunit, edhe fshatarët edhe qytetarët. Një nocion shumë i gjërë, që mund përfshi pastaj... Fillimisht po nisemi nga kjo, pra që ne të kemi një shteti cili buron nga vullneti brendshëm, dhe të kemi diçka që buron nga brenda. Dhe ky burim nga brenda, vetvetiu në kupton që edhe prodhusi i brendshëm, pra ai biznesmeni cili prodhon dhe hap vende pune, dhe i cili e zhvillon vendin ku është dhe synon të përparoj mëtej duke shtrir zhvillimin përtej nga strës e vetë, themi, atër ky ka nevoj për ndimën e shtetit. Kusht tjetër ka nevoj për ndimën e shtetit? Janë këta të varfrit që ka nevoj për spitalit publike, sepse të pasurit përshkojnë jashtë vendet më shëru kër po vije puna. Pra kusht dhe që ka nevoj për dorën e shtetit, si biznesmeni dhe si varfni, si... Bëhet bashkë në vetëvendosje. Bëhet bashkë në vetëvendosje. Irtë qojmë se kaluan në qështje me të përgjithshme, po të këthejmi të fitorja në Podujev dhe të shojmë me që përmendëm edhe zotin Agim Veliu se qka ka deklaruar, pra pikrisht lidhun me fitoren që ka ndodhur në Podujev. Të shojmë dhe do të këthejmi me komentimi në studio. Ishim pamje të festimit të fitores dhe fillimi i fjalimit që mbajti zoti Kurti pas fitores së lëvizjes vendvendosje në Podujev. Dhe ne kemi shtruar edhe për ju shikues pyetjen në Facebook sa duhet shkohet në zgjedhje të parakoshme tash pas rezultatit që kemi parë të dielën në Podujev. Dhe i keni dy opcionet në për cilat mund të votoni në rjetin social Facebook, pra po ose jo, dhe ne do t'i kthehemi ko paskohë për të shikuar rjedhën e rezultate. Pra votoni në Facebook, a duhet shkohet në zgjedhje të parakoshme, po ose jo. Kurse do t'a lezoj se atë që farë ka thënë zoti Veliu, pra
koha do ta dëshmoj se propaganda kundër meje dhe LDK-s ka qenë fabrikuar dhe false, kundërshtarët politik ne nuk i konsiderojmë armiq, sis na identifikojnë ata neve, sot është një ditë reflektimi për neve, do të analizojmë me kujdes humbjen në zgjedhjet lokale, do të identifikojmë dhe korrigjojmë mangësitë tona, do të azhërojmë ekipin konform nevojave të qytetarëve për të rikthyer triumfalisht në Podujev në zgjedhjet e vjeshtë të sashme, ka thënë zoti Veliu. Po ashtu e ka thënë se më ka mundur Albin Kurti, e ka mundur LDK-n dhe kundër kandidatin, jo zoti Bullisi. Po, kjo ka thonë në Hamund Albin Kurti, ndërsa shefi grupi parlamentar të LDK-s Arben Gashi thotë jo, ka fitu shpitin Bullisi se ka qenë dikur në LDK. Pra, ka një farë konfuzionit të deklaratave të qëndrimit. Por, të dyjat mund të qëndrojnë. Por, nëse do ndodh ajo në LDK, që ka thotë zoti Bullisi, pra që ata do të reflektojnë, këtë të ishte mirë për Lidhjen Demokratike të Kosovës. Po të kishin qenë të tjilë që reflektojnë, më herët nuk do të kishtë arë puna derit në të të ishim koalicion sot. Do të bënim dryshimin e madhë në vend. Mirë, po, LDK i ka fituar 30 vjetë zgjedhjet në Podujevë. Po, pra, dhe ne duam që të gjitha subjektet politike të reflektojnë. Kjo është në të mirën e vendit. Pra, subjektet politike, ndryshimet e tila që fare ka ndodhë në Podujevë, e që fare do të ndodhë në Kosovë, kanë me bo që subjektet politike të reflektojnë. Në Podujevë, për 20 vite nuk është ndryshu qeverisja. Ka qenë vetëm Lia Demokratike e Kosovës. Për shumë vite gjatë ka qenë PDK-ja në pushtet, të zëmë. Dhe na po e shojmë qysh kemi një sistem të derit anishëm i cili e mirëmban vetë vete në të keqen e përgjithshme. Por në ndërkohë që këta rrinë në pushtet, shteti stërkeqet, shteti dobësohet. Me lëvizjeve të vendosë, rotacione do t'jenë më të leta, sepse popullit do të beson shumë më letë që do të mund të bëjë rotacion. Pra, ne do t'jemi më letë të ndryshushëm dhe të zavendësushëm në të ardhmen. Sepse do të ketë reformë, do të ketë besim të madhë qytetarë. Ju rëzuat për 52 ditë, veç këtë nuk e quani ju rëzim të drejtë, se rëzuar me vota në kuvend. Nga qytetari, kjo nuk është rëzim nga qytetari. Pra, rëzimin nga qytetari është përparim në vend. Kur qytetarë të rëzën me votë, atëhere, aty ka ndryshim në atë vend. Dhe në base vje koha është shumë më letë. Me aktive do të fiton të edhe me herët. Nuk është se vetëvendosje ka filluar aktivitetin politik para 2-3 vjetësh dhe tash ka korur fitore spektakulare. Me zhida të keni kaluar nga 13%, 14%, pra ka qenë një ngritje jo ashe shpejt. Po të mos harrojmë që ne jemi subjekti krijuar në zyrtarisht në vitin 2005 si lëvizje jashtë institucionale dhe në vitin 2010, po pra dhe në vitin 2010 që kemi fillu me garu. Dhe që në fillim, me gjatë kemi kalu, kemi me mbi 12% kemi pasdalë. Dhe rritja ka qenë e vazhdushme. Dhe në momente kritike dhe gati po thuj dy fishim. Nuk është letë me ndërtu një subjekt nga zeroja. Mos harrojmë. Edhe Lia Demokratike e Kosovës, edhe Partia Demokratike e Kosovës, janë dy subjekte të cilat kanë ndalë nga ndryshimet e mëdha shoqënore në këtë vend. Pra, rënja e socializmit në botë dhe tek ne, ndryshimet e mëdha, protestat e shumta që kanë qenë të viteve 89-90, lëvizja e cila ka qenë në ngritje të vazhdueshme, ka sjell, është kurorzuar një subjekt politik që ka qenë Lia Demokratike e Kosovës në atë kohë, e cila ka qenë një lëvizje e kohës. Pra, ndryshimet e mëdha që kanë ndodhë politike në vend, e kanë sjell, pra një lëvizje me origjinë të hershme, e ka sjell atë subjekt. Po ashtu lufta e popullit Kosovës për çlirim, ka sjell subjekte, ka sjell ndryshime të reja të pas luftës. Po duke e fitoj zgjedhjet pas 7 vjetës. Ne kemi fillu nga zeroja, themi. Është një subjekt i ndërtu nga zeroja. Jo, sa edhe për duke e? Jo, aty ka trashëgimi organizative të gjatë. Në të dy rastet ka trashëgimi organizative. Kisa parti politike, si shimë, është bërë dhe okeja. Pro, qka përdu të thëmë? Qka përdu të thëmë? Aty ka trashëgimi. Dhe ato subjekte ka pas trashëgimi organizative të mahershme. Dhe zoti Kurti është aktiv politikisht nga viti 97. Jo vetëm ai, jemi shumë kush janë edhe të tjerë. Jo, edhe të tjerë, po thuj të gjithë kanë qenë. Ka qenë balë të një levizje që ka qenë levizja studentore. Pra, 23 vjetë aktivizëm politik të zotit Kurti. Jo vetëm kaqë,
ka dhe aktivistë të tjerë të cilë kam punu edhe më herët. Por ajo që ka du të themë, si lëvizje në vetë vete është një moment kritik i metodës, i strukturës organizativit, tipit organizatës, është diçka kritikisht e re që ka fillu nga vitet e pas luftës. Pra një situatë kritikisht e re është kriju nga zeroja një subjekt i ri politik i cili nuk ka qenë lehtë krijohet. Sidomos në rrethonat tanimo të etablume, të ndërtume në vitet e pas luftës Kosovë. Po ka pas një këmbgulje të jashtëzakonshme dhe kemi arritë në këtë pikë që jemi sot. Dhe ka edhe një histori interesante me zgjedhjet lokale televizis vetëvendosje, pra ju keni fituar edhe Prishtinën, sot Prishtina udhëhiqet nga dikur që ka dal nga Levizia vetëvendosje, pra keni fituar edhe Kamenicën, sot udhëhiqet nga dikur që ka dal nga Levizia vetëvendosje, e keni fituar drejt për drejt dhe mbani Prizrenin, e keni Mitrovicën, e keni marë në një farforme nga Akëreja, dhe tash po fitoni në Podujevë. Pra, a do të ketë Levizje të tila? Krimi dhe zhvillimi, forcimi Levizjeve të ndosje, ne jemi Levizje, sepse dum dyshimet thela. Dhe jemi Levizje sepse dum të jemi gjithë popullor, të themi. Përfshirje masive. Këto dy synime kanë karakterizu Levizjeve të vendosje. Synin Levizjet përgjithme, kudo në vend. Dhe ky parimi, ka po, si me thonë, komponenta e parë themelore, ndryshimit thelpsor në vend, bënd që strukturat ekzistuese ta konsiderojnë rrezik lëvizjen vetëvendosje. Dhe ato edhe organizojnë kundër saj. Atë që kanë qenë, ne nuk e kemi pas të lehtë ballafaqimin e vazhdueshëm e strukturat ekzistuese politike dhe ato shtetërore. Vetëm, kjo mund të jetë normale, por ka pasur edhe kosi që përmendët ju, që keni pasur edhe bashkëpunim të ngushtë. Edhe me AK-ën, me cilën jeni kundërshtuar arsyet, edhe me Nismën, sfundi edhe me LDK-ën, pra keni mbetur vetëm me PDK-ën pa pasur një bashkëpunim të afër deri tash. Ne kemi. Kështu që po them, jo vetëm ju kanë kundërshtuar, edhe një farë forme janë bashkuar, ju kanë përkrahur, keni pasur. Ne jemi gjithmonë të gatshëm që të gjejmë miq dhe të afromi me subjekte, me organizime të cilat i kemi synimet e përbashta. Pra, gjithmonë synohet këtë unitet sa më të madh, për një qëllim të qartë. Pra, për demarkacionin kundër zajednicës, ne kemi qenë të gatshëm të afromi, për shkapjen e shtetit, kemi qenë të gatshëm të afromi, dhe me LDK-n, pra, me AK-n e me Nismën për kundër zajednicës. Pra, ne gatishmërinë kemi, dhe ne dumë që mos të vije fare nevoja që ne të fitojmë 50%, hajde të bashkohemi të gjitha, bëjmë ndryshimin qyshtash. Por, duke pa struktura brenda politikave, brenda subjekteve politike, të cilat janë të lidhura me mënyrën e qeverisës deri tash, pra sa do që në brenda lidhës demokratike ka forca të cilat dunë shkapje, dunë ndryshim të madhë, janë disa të tjera të cilat janë të lidhura me PDK-n në të shkuara, në për tendera, në për qeverisja, në për ose me subjektin tjetër apo tjetërin, apo të kështu të ndërlidha, jënë, si me thonë, struktura brenda të partive të cilat janë të lidhura në të partive në medvete dhe realisht e kryojnë një stres unike të subjekteve tjera të cilat vetë vendosën e shojnë si rëzik. Vetëm kur po flisni për lidhje që i kam partite tjera, pra njëra me tjetërën po eshini në kontekstin negativ, pra tendera, korupcion, kur po lidhen ju me ta, po është diska për idealet larta. Po pra, po pra. Edhe kjo si të datë kështu. Po kështu është, po ja që po e zomë, ne kemi mendu bashkëpunimin me lidhën demokratike për mes Vjosa Osmanit. Jo për mes Agim Veliut. Po ja që delë që Agim Veliu e ka forcën brenda lidhës demokratike të Kosovës dhe kemi këtë situatë. Së mund vendosë një ju se kush do të ketë forcën brenda LDK-s, brenda një subjekt i tjetë. Ne do të dëshironim që forcat progresisë të cilat dunë shkapit shtetit, me to të afrohemi. Por, brenda të në dalin do që i kanë të azom fmit dhe bizneset e lidhuna në për strukturat të përbashta që i bën ata shumë ma unikë se sa brenda faktorët brenda LDK-s. Pra, shumë i afërt është Agim Veliu me njerës të PDK-s në bizneset të ndryshme, se sa që është Agim Veliu i lidh me një pjesë të LDK-s e cila është edhe lodhën për ti. Prandaj kjo bën që të ketë një ndarje edhe brenda subjekteve. Ata të cilët duan ndryshim në këtë vend, që janë lodhë, dhe ata të cilët kanë përfitu dhe përfitojnë vazhdimisht
në kohën kur shteti dobësohet, e që janë të lidhur ndërmjet veti. Por subjekte ndryshme i kanë këta njerëz të cilët kanë përfituar këto situatat dhe ata e mbrojnë një tjetrin. Dhe subjekte mbrojnë një tjetrin. Kanë qenë edhe njerëz që asnjëherë janë përfolur për ndonjë lidhje vet kryeministri aktual, zoti Abdulla Hoti, as nga lëvizja vendosje, nuk është përfolur ndonjëherë se ka pasur ndonjë lidhje biznesi, por ai ka qenë ndërmetashprit dhe më kritiku për mënyrën se si po sillej vet kryeministri Kurti, pra gjatë kohës sa ishit bashk, për shembull, dhe zoti Kurti e shkarkoi, pra siç e dim. Edhe ka dhe të tjerë. Abdulla kanë qenë kundër. Abdulla Hoti sot një instrument i këtyre strukturave. Është një instrument i plot i këtyre strukturave, një instrument i plotë i cili arrin kurrë tjetër vetëm e majt kësaj gjendjen e cila është. Pra ai hidhet në mbrojtje të këtyre strukturave, nuk e di si është interesi i tij, sepse është pjesa e asaj strukture e kapur nga ata. Çka me çka vlosoni se është kapur zoti Hoti? Po në qëndrimet e tij politike të vazhdueshme. Po mirë, në politikë mund të ketë dikur qëndrime që të mos pajton domosdoshmërisht me anën tjetër, me një parti tjetër. Ti mund të gjesh, po jo, nuk po flasim për interesa të fshehura. Ne po flasim për situatë konkrete në terren. Në Lidhjen Demokratike të Kosovës ne fituam në Podujev me përmi 50%. Çka ka për zoti Hoti konkretisht? Po çepse? Deri më fuqishëm se Lisa. Sepse antarësia e thjesht dhe votuesit e LDK-s e dinë dhe e shohin lidhjen e faktorëve të cilët vendosin brenda LDK-s me kënd janë të lidhur. Në LDK nuk vendos Abdulla Hoti. Në LDK vendos Agim Veliu. Abdulla Hoti është figura e cila është vendos në pozitën e kryeministrit dhe i cili dirigjohet plotësisht nga ta. Ju besoni se më i fuqishëm është zoti Veliu se zoti Patjetër, patjetër, po zoti Hoti është aty një figurë thjesht i cili dirigjohet drejt për drejt nga Isa Mustafa o Agim Veliu. Dhe tash, duke qenë se kemi një situatë ndryshe, ju keni qenë ndër kritikët më të mëdhej të zotit Thasi dhe zotit Veseli, pra duke kritikuar zotin Thasi për kohën sa ka qeverisur në pushtet, duke kritikuar zotin Veseli edhe për lidhjet që keni thënë që janë zhvilluar aferat gjatë udhëheqjes së Shikut, duke parë si një nën tokë në shërbim të PDK-s, tash të dy ata nuk janë, pra një të dytë janë në Hagë, zoti Thasi ju gjithnjë keni quajtur edhe si një president në hije edhe të PDK-s, zoti Veseli nuk është më, ka një ushtrues detyre të PDK-s, zoti Enver Hoxhaj. A e bën kjo më të mundshme një bashkëpunim tuajin si lëvizje vetëvendosje me PDK-n, duke pasur parasysh se edhe jeni në opozitë bashkë? Kjo nuk varet vetëm nga figurat politike, kjo varet edhe nga qëndrimet politike. Mi, po ju keni pasur sidomos në kritikën më të madhe ndaj zotit Thasi dhe zotit Veseli. Po, ata kanë qenë strumbullari... Nga lëvizja vetëvendosje është tënë derisa këta udhëhesin... Ata kanë qenë strumbullari i mënyrës së qeverisës deritanishme. Tash, duhet me pa reflektimin të Partia Demokratike e Kosovës. Nuk do të thotë se me heqin e dy personave të kanë ndryshu diçka, du të shijet a kanë ndryshu diçka ajo. Si mund të shijet ajo? Po, ja, mund të shijet në qëndrimet të tyre politike, që da të tjenë në të ardhmen. Shembulli konkret është qeverisja aktuale. Qeverisjen aktuale ne po e shojmë shumë qartë. Të zëmë e shojmë ne Abdulla Hotin, i cili shkon në shtator në Bruxelles, dhe në Bruxelles aty në Komisionin për Politikë të Jashme, deklaron që do ta qoj para marveshjen e vitit 2015 për Zajednicën. Marveshjet të cilën e karzu gjykata kushtetuse jona. Pra nuk thirët asë në kushtetut, për me mbrojt vendin, ki kushtetutën, ki vendimin e gjykatës kushtetuse, ki reagimin qytetar, masiv, ki mjaft letra ndorë për me dalë dhe me thonë që për këtë marveshje, ne nuk mund vendosë, sepse kemi një gjykatë kushtetuese e cila ka vendosë, po kjo thotë, jo, ne do të bojmë, pavarësisht kushtetuese, dhe kjo tash e rritës të themi zërat e vazhdueshme në Bashkimin Evropian, edhe apetitit e Serbis, që Kosova duhet me ndru kushtetutën. Dhe, ky qëndrim është i rrezikshëm për vendin. Dhe Partia Demokratike tash e ka për para Abdulla Hotin. Dhe e ka në anën tjetër mocionin për merzu Abdulla Hotin. Dhe ja ku e kanë rasin dhe mundësin. Të shojmë. Po pra, ne kemi një qeverisje e cila po thuj gati nuk është fare.
Ata nuk janë. Është nuk më keqë se sonë i qeverisi e keqë. Si ja keni më ufruar një emocion PDK-së pranë, që farë forme, se PDK-ja po thotë e kanë thënë për studio televizive, na kanë thënë vetëm e janë ju dhe na epni votat. Për një emocion, edhe edhim në historiatin e emocioneve që kanë dodhur të sukseshme, në kuvendin e Kosovës, me gjithë të ka pasur dhe akordim dërmjet subjekte o politike spaku për tekstin emocionit. Tash, a është thirje serioze që vetëm ti thuhet e janë i tarzojmë këtë qeveri me një emocion që e kemi bërë? Tekstin emocionit ne mund ta dakordojmë, nuk është problem tekstin emocionit. Jeni të gatshëm ta dakordoni një tekst emocionit? Nuk e kam problem tekstin emocionit. Ata e kam problem marrëveshjen. Ata dun që ne të bëjmë marrëveshje qysh tash për të ardhmen e qeverisës. Së s'po e filloni me një dakordim për mocionin. Po këtë edhe e dum, për këtë jemi të gashëm dhe e bëjmë thirrje çdo vazhdimisht. Ju po eftoni PDK-n, që tash, prej këti moment, që ne eftojmë PDK-n, që hajde bashkë të bëjmë edhe të arzojmë këtë qeverisë dhe të arzojmë vendin në zgjedhje. Që ta bëni një mocion të përbashkët me arsyet, mocioni praj përbashkët. Po nuk mund të bëtë, ne ajo duhet së paku 20 në shkrime, dhe nuk mund të ketë një mocion të ndryshmë, është një i vetëm, për shkak se i cili do të nënshkruat, do të nënshkruat nga të dyja subjektet. Dhe kësisoj do të kishim edhe rëzimin e... Të më ne po flasim, a jeni të gatshëm, ju si Levizje Vetëvendosje, ju e një ushtruës detyre i shefit grupit parlamentar të Levizjes Vetëvendosje, i bjen posti më i lartë institucional aktualisht i Levizjes Vetëvendosje. A jeni të gatshëm, ti thoni PDK-s e janë të dakordohemi për një tekst mocioni të përbashkët me cilin pastaj do shkojmë kuvend për të arzuar këtë qeveri. Që nga fillimi, kjo është gatishmëria jone e shprehur, pra e janë bashkë të bëhemi dhe ta dakordojmë, mund të dakordojmë një tekst mocioni për zgjimin e qeverisë aktuale dhe ta qojmë vendin në zgjedhje. Ja ta shohim se çka ka thënë zoti Memli Krasniqi pikrisht për këtë çështje kur e kam konfrontuar në Rubikon. Rizia, nëse e kemi gati videon, ta shohim zotin Krasniqi. Ai nuk është mocion, ajo është një, anglisht i thojnë stand, na me i thonë këto është një, më stëmë krejt hajgare. Lëvizja e dëndosje... Ata mund thonë, jepin ju vota, dhe të shojmë është hajgare? Lëvizja e dëndosje, kure ka bo atë mocion, ka pas me të patema, që me u këtuj pak në histori, se s'ka qenë mëti, ko disa muj. Dhe për me ndryshu, se me thonë, diskutimin ata e bënë një mocion, pa e konsultu me kërkon. Nuk rëzohet qeveria, Hadrija Tek, me dollë në konferencë për shtypë, me thonë që i kemi na 30 në shkrimi. Ata se kam posë për një me. Dhe unë këtë e kom diskutu edhe me... Për një që asë ju se keni për një? E kom diskutu edhe me kolegun tim, zotin Recep Selimi, dhe i kam thonë njëtë në gjohë. Nuk e kam posë për një me, sepse si këta kishin, ata do të kishin diskutu me njëve. Do të ishim, do këshim trajtu këtim. Ata, kër e bë një arsyetim për mocion, ti dush me posë një pajtu shmëri, edhe në kuptimin procedural. A ka mundur kjo të bëhet si kur ju të kishit vullnet? Burda? A ka mundur kjo të bëhet si kur ju të kishit vullnet? O nuk ka diskutu kërkush me neve, apo kuptan, ka ndonjë përderen... Pares, ju kanë kontaktuar? Hish kur. Zoti Aliu, ndëshem pra atës farë ka thëmë para dy javësh, për këtë qështje, zoti Krasniqi, zoti Memli Krasniqi, pra unë disa herë insistova që ta di... A do t'ishin t'gatshëm edhe ata, thanë asë njëherë se kemi diskutuar, ka folur me zotin Recep Selimi dhe nuk janë marrë vesh. Pra, dhe nuk janë marrë vesh. Kanë folur dhe nuk janë marrë vesh. Qëfar marrëveshje dunë? Qëfar marrëveshje dunë ata? Mos dunë marrëveshje për t'ardhën? Pra ata s'mund të bëjmë asë i marrëveshje. S'mund të bëjmë marrëveshje asë me PDK-në, asë me në një tjetër se që ka bëjnë t'ardhën. Sepse kemi përvojat nga shkuara. Por ne mund të pajtomi tash. Ne kemi pa deklarimet e Partisë Demokratike në kritik që ja kanë bo qeveris, dhe kjo ka qenë në kurajusë për neve, o, këta qenë kanë kundër qeveris. A jeni që ata që i keni që të fjallë, sepse dhe ne po i kemi të njajshme kritikat, a jemi dakord që të arzojmë dhe na po e fillojmë, ja ku i keni të redhë në shkrimet tona, urdhërën edhe ju me tjujat dhe po erëzojmë qeverinë. Për ta fuqizuar këtë që përton një dhjusë. Nëse këta thonë, kjo nuk o serioze, qësh ka me qenë mandryshe ma serioze. Usë përdi qësh ka me qenë serioze, shumë thjeshtë. Ju e keni qëllimin seriozisht, përthoni dhe do t'i shkoni dirim për të taritur këtë. Kërkesa jonë është, qeverisja aktuale, në kritikën e vazhdushme tonën, po edhe të Partisë Demokratikë të Kosovës, ndonë se në momente kritikë të votimi i budgjetit, apo statëve tila, ata bëjnë ndryshimet e tila, sikur që ka pas bo PSD-ja në qeverisin e shkuar,
Pra, një lloj situate të dyfisht, një lloj të dyfisht. Dhe ne kërkojmë asgjë tjetër. Hajdeni, ja ku janë në shkrimet, nuk ka as tekst të mocionit, ka nismë kërkesë që ta arzojmë qeverim, ta bëjmë mocionin. Dhe ne i drejtohemi PDK-s në vazhdimësi. Si po i drejtoni? Si sonte nga studio televizion? Po ja, këtu nga studio dhe brenda subjektit ku shihemi çdo ditë, hajde ulemi dhe e fillojmë dhe erëzojmë qeverinë shumë thjesht. Nëse ju do ta keshit seriozisht, deri në fund, pra, si që po thoni sonte, a do duaj vetë Zoti Kurti, thot e atash kush është Zoti Hoxhaj, të takohemi, të flasim në një drekë, jo zyrtare, zyrtare, takohemi te ne në seli, te ju në seli, se si t'ja bëjmë, ta qojmë këtë qeveri në shtëpi. Kjo është ajo që e kërkon, kjo është ajo që e kërkon Partia Demokratike e Kosovës. Pra ta kërkojnë me do e mos një loj garanci, apo një loj dakordonse, një loj marveshje, e cila për neve është problematike. Për ju po është problematike severia, problematike është vazhdimi severisë sotit, problematike bashkoni me ata që ju duen votat për të arzumar. Sepse qeverisja e kohës e PDK-s dhe qeverisja tanishme nuk kanë do një ndryshim, sepse ne duhet të ndërtojmë një farë mirëbesimi që të mund, në basë të ndërshatarmën të ndonjëherë të bashkëpunojmë për qështë ndryshme, dhe ne kemi qenë, që kështë kemi qenë të gashëm gjithmonë të bashkëpunojmë me të gjithë për të mirën e vendit. Dhe në këtë rast, a jeni ata të cilët e kritikoni çdo ditë qeverinë? Urdhrone bojmë. Po këtu nuk është vetëm tash ta tregoj të vërtetën. Po vetëm edhe kjo mund të jetë si arsytim. Apo më lejoni tash ta them, apo më lejoni tash ta them të vërtetë. Natyrisht. Tash e vërteta sipas jush. Po unë jam me gjatë pjesës e kuvendit dhe e di të vërtetën. Pse nuk e rëzën? Pse nuk e ka rëzu? Pse nuk e ka nënshkru? Pse nuk e ka dhonë nënshkrimit Partia Demokratike e Kosovës? Pse në Partia Demokratike e Kosovës ka luajtur një lojë të dyfisht? Në basë është qështja edhe gjykata speciale. Në basë ata nuk e dinin se qka po ndodhë, apo shkojnë, apo nuk po shkojnë. Dhe gjithë qka futej edhe në me kalkulimin e hashimit e kadriut, apo shkojnë, aspo shkojnë në gjykata speciale. Dhe cila do tjetë situata pozita e Partisë Demokratike pastaj. Kjo është kalkulim i thjeshti brendë shumë i tyre. Dhe motivi i mos nënshkrimit, të mosdhënjes në shkrimi për mocionin, realisht është ky kalkulim. Nuk është skandit këta me na lut. Mund të jetë 100% si shpo thoni ju. Kur thush vetëvendosja skandit me na lut neve që është duhet, kjo i bie nes po dojmë edhe në shkrimi, po qesim muaj edhe po gjejmë vegza që shtojnë. Qesim kajde është një farë mënyre. Mirë, kur po e shini ju, nëse është kështu si shpo e përshkruani, pse ju s'po shkoni deri në fund atëherë që spaku ta tregoni se a e kanë seriosisht ose jo. Po ju sfidon, si që ju sfidoj në emision pra Zoti Memli Krasnishi, pse të mos e bëj edhe këtë gjës? Për shambull, Zoti Kurti, thot, unë pi ju presë këtu, e një dakurdojnë, po vi atje, dhe ta shini a kanë seriosisht. A dini sa tekset emocion e rezolutave bëhen e që votohen nga të gjitha subjektit politike që dakurdojnë me njën i tjetërin. Nuk ka rezolut e cila mund të amendojmë që mund të votohet nga të gjithë, e që ose ne, ose ata nuk në vinë të ne, ose na nuk shkojmë të ta, për të folë, për të dakordu tekstet e rezolutat. Se të mos e bë një sërish. Po, prandaj bëhet edhe kjo shumë thjesht, nuk është kjo problemi. Se s'po i veni para aktit kryer ata. Prandaj, po du të them, këtu nuk është problemi. Dakordimi i tekstit, dakordimi i arsyes për zimin e qeverisë, është qështje formale dhe qështje të duhet vullneti për mërzu qeverisë. Se s'po i sfidoni është qështje. Po nuk është qështje, ata s'kam vullnet mërzu. Po sfidojni, në shikojni pasaj. Ju nuk delni humps në këtë situatë. Ne kemi sfidu dhe, po i kemi sfidu, ja, hajte, ne jemi të gashëm të arzu në qeverinë. Ne jemi të gashëm ta, ne jemi të gashëm. Zoti Kurti me Zotin Hoxhaj. Ne jemi të gashëm ta qojnë vendin. Me Zotin Bedri Hamza. Si shefat grupëve parlamentare, ju keni bashkëpunuar me LDK-n pra rëndë 2 vjetë në kuvend, ka pasur takimet vazhduesh me Zotit Toti dhe Zotit Konjuca. Nuk kemi pse miremi vesh, kur qështje arzimit është qështje emocionit, një nënshkrim, një tekst dhe një votim, a je për, a je kunder, ka që thjesht është, o shumë e thjesht, pse kanë këta nevoj me kompliku këta, duhet pa tjetër të ulemi, po nuk e kemi bashkë me qef më ulë me ta, a u tënë. Nuk e kemi bashkë me qefa të punë. Nuk e kemi, po mirë. Sefi për të ullë, se jo më i rëndësishëm, se sa drimi i qasjes, nuk është vetëm qështje qefi. Se si po qeverisët qeti. Nuk është vetëm qështje qefi. Oshë qështje parimi, urdhërot lutëm, nëse ke vendosë me rëzu qeverinë, oshë qështje e thjeshtë. Një hapë, ata du të aqesi një hapë të vogël.
Dhe ne kemi hub, e kemi qi hedh hapin e parë. Ata mund thonë, edhe ju nëse e keni seriozisht, jo, rëni një hap si duhet. Kështu, ne hedhim hapin, ata thonë shumë thjesht, apo kë nuk ka hap. Po mirë, cili është hapi, unë s'po di. Cili është hapi? Ne thjesht po kërkojmë në shkrim të mocionit. Po ju se keni bërë deri tash as këtë hapin. Jo, jo, ne kemi ndërmarrë atë hap, e kemi deklaru, ja u kemi thonë, ja u kemi kërku drejt për drejt, ja u ka të kërku edhe Recep Selimi, cili do prenesh sa herë që takohet me ta, ua thot, ua kërkon, ua kërkon në shkrim, ua kërkon me deklarim të vazhdueshëm, qoftë do ta kishit problem për shembull nesër me zotin Bedranca, takoni për ta akorduar një tekst. Absolutisht jo. Prandaj po them, veç vyn një gatishmëri për të bërë një gjë të tillë. Prandaj po e them këtë, për më ul e më me dakordu një tekst, jemi dakord, nuk është problem. Por nëse ta mendojnë tash hajde tulemi, dhe të fillojmë të miremi vesh, të bëjmë një marrëveshje si do të jetë. Aty është pak pa problematike. Po beson ju se kur pa që, do të kanë po, prej vetvendosjes. Unë nuk e di në cila do të jetë, do të ne janë çështjet e hapuna. Ne jemi shumë parimisht të qartë. Parimet tona janë mjaft të qarta. Dhe ne deklarojmë hapun, ne jemi për të ardhur këtë qeveri, ne jemi që të shkojë vendin zgjedhje të reja, ne jemi komplet për një legitimitet të ri të në vend për institucione të udhëhequra nga qeveri legjitime dhe legale dhe të gjitha të fillojnë nga zgjedhjet e reja. A ka ende vit kuqe PDK-ja për vetvendosjen? Ajo vija e kuqe, e njëjta parimorja është brenda nesh gjithmonë. Prandaj unë ato desha ta them, nuk bëhet fjalë për njerëz individ, iku ky tash është situatë tjetër. Bëhet fjalë për qëndrime. Dhe këtë po e dumni. Këtë po e dumni. Pyetja është konkrete. Nëse shkojmë zgjedhje ose kur do të shkojmë zgjedhje, a vazhdoni të thoni se nuk do të bëni koalicion me PDK-n? Me këto parime çfarë kanë çfarë mbajnë ata që vazhdojnë të mbajnë, kësaj soi. Absolutisht është e njëjta qëndrim deri tash. Mirë, tash parimet po ashtu janë të interpretueshme. Unë po them si PDK, a e përjashtoni si koalicion, si partnere koalicionit tani, pas zgjedhjeve tashme? Tani për tani, me qenë se nuk ka ndonjë ndryshim, nuk ka ndonjë ndryshim as në qëndrime politike, as në kurs politik, absolutisht vlen të njëjta qëndrime si që kanë qenë deri tash. Po në qoftë se ndryshojnë ose ju vlerësoni se kanë ndryshuar, mund të edhe të bëni koalicion me PDK. Patjetër gjithmonë me cilin do. Ne dum ndryshimin. Edhe në zgjedhje tash. Ne dum ndryshimin. Ne tash sa do të jetë arritshme, ajo nuk e di, por ne dum ndryshimin të subjektit politik dhe besojmë në atë. Ne besojmë, ta zëm, sikur brenda lidhjes demokratike që ne besojmë në forca progresiste që dum të shkapin e shtetit, unë mendoj që edhe brenda Partisë Demokratike janë do shokë që unë kam qenë burgje me ta. Të them që kanë qenë të fortë nëpër burgje. Kanë qëndru mirë. Respektin për ta vazhdoj me e pas. Dhe ata nuk ma lohat mu, as subjekti. Ta sëmë, është Bajros Gjemajli. Me te kam qenë me një dhomë. Me një dhomë. Kemi kalu kohë të gjatë në burg bashkë. Vazhdojnit keni tim, respekt. Respektin tim për te. Nuk mund ma lohat as një situatë. Është e shkuara e cila, momentet e shkuara e cila, e njëta është edhe me lidhën demokratike të Kosovës. E aty ka momente nga e shkuara të cilat afrojnë njerëz me njëri tjetrin. Sepse jemi një popull që kemi kaluar nëpër situata të njëjta dhe kemi përvoja të njëjta. Unë veç po duhet t'ju them, në llapin e sotëm të cilin e ka fituar lëvizja e vetëvendosjes, kur e mlirun prej burgut në vitin 2001, unë kam familjar atje. Ata kanë qenë të ndarë dhe nuk kanë folur me vete. Disa kanë qenë ekstremisht ka ana e LDK-s, disa ekstremisht ka ana e PDK-s. Dhe kanë qenë në situata hendek të ndarë në mes. Dhe jo vetëm ata, shumë të tjerë që kanë pasë miqë, shokët që i kam njoftë krejt, sot janë afru të gjithë në levizin e të vendosi. Sepse kanë të shkuar atë demonstratat e përbashta. Pra, janë politika të mbrafsa që i kanë ndarë qytetarët. Dhe unë jam shumë i lumtur që lëvizja e vendosjes të arrijë me kthy dhe me afru njerëz të cilët për kohë të gjatë nuk kanë folur me njëri tjetrin. Si do të mund? Ne jemi për prandaj ne besojmë në parafrimet, ne besojmë në ndryshimin, ne besojmë në afërsinë dhe kthimin e dashnisë çfarë ka qenë dikur mes qytetarëve. Që i bjen rrjedhimisht edhe ndërmjet partive politike. Po, pra. Po të mos besoja në ndryshim pozitiv nuk kishim qenë lëvizje fare. Ne besojmë që ndryshon gjithë shka për të mirë. Dhe, po ashtu, e përmendot edhe në fillim, një
simpatia, fërsi me zonjën Vjosa Osmani, ajo ka paralajmëruar formimin e një subjekti politik, listës zgjedhore, grupi parlamentar. A besoni se të tishtë më mirë që të bashkëpunoj me ju, si shka thënë ajo në disa raste, gjithë e dinë që ndrimin se ka afri me zotin Kurti dhe me Lëvizjen Vetëvendosje, apo të ketë subjekt të sajnë politik? Zonja krye parlamentare dhe anjështruset të tyre presidentit, Vjosa Osmani është një grua me integritet politik të sajnë që ka bo që ne ta respektojnë. Edhe për kundër mos pajtimeve të shumëta. Pra veç faktit që e ka një integritet për saj politik, pra në këtë pik nuk e shojmë për mes prizmit të Vetëvendosjes. Ne dum që ajo, ashtu si është, le të zhvillohet, të forcohet dhe të arrisë ndikimin e saj. Kjo është në të mirën e vendit. Çka bën, a do të bëj subjekt saj politik, apo si vepron, le të jetë në vullnetin e saj. A ne dëshironi ju që ajo të jetë pjesë e Vetëvendosjes? Në Lëvizja Vetëvendosjes gjithmonë i ka pas dyrët e hapuna për njerëzit që kanë ardhur. Por ne gjithmonë e dum shumë më tepër se sa ardhen në Lëvizje Vetëvendosjes integritetin politik të secilit. Pra, ajo është një zonë me integritet dhe do të dënim të ashenim sa më të fort dhe sa më të organizuar mirë. Dhe... Se jo dhe në Vetëvendosje? Edhe pse jo dhe me një subjekt të sajnë politik të fort. Shumë thjesht. Ose pse jo dhe kryetarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pra, pse të mos e shohim... Të s'po thoni pse jo dhe në Vetëvendosje? Po, edhe pse jo dhe Vetëvendosje do t'ishte e fundit, sepse unë shoh opsione të shumta përpara se ati të ardhës në Vetëvendosje. Mes keni pra këtë bashkëpunim, a të duhej Vetëvendosje spaku edhe t'i ofronte që t'jetë pjesë e Vetëvendosjes? Shikone, oferta për mja bo dikujt eja në subjekt, nuk vështi se mund të botë asesojë, ne nuk kemi bo asë i oferta, nuk kemi shku me i thonë dikujt eja ti në Vetëvendosje. Për afrimi dhe bashkimi me figurat me Vetëvendosje ka ndodhë njërë shumë atë natyrshme. Shumë e natyrshme është me vota tua ja, është zgjedhur kryetare e parlamentit, vazhdon tjetë kryetare e parlamentit me vota tua ja. Po veç, ajo e ka së pari respektin e Lëvizjes Vetëvendosje sepse i ka numrin e votave si kandidate. Pra, ajo në Lidhjen Demokratike të Kosovës i ka marrë gjithat numër dhe është personi i dytë më i votuar, pak ma pak se sa personi i parë më i votuar në vend. Edhe pse gjatë të shtatës e dim se edhe e kërshë është kritikuar nga Lëvizjeve. Shtatësish ma shumë, ka vota se kryeministri i vendit dhe ky fakt e bën, zonjën Osmani, faktor që ne e respektojmë. Vetëm, s'pa e thoni me letësi që ajo mund vijë edhe në Vetëvendosje ose mund t'i bën i ftesë? Nuk është qështje. Shumë variantët të tjera, po jo drejt për drejt që tjetë me ju? Unë e thashtë që në fillim, dyrtë në Lëvizjen Vetëvendosje janë të hapuna për këdo që të vijë në Lëvizje me preashtim të rasave që kanë precedente kriminale e aspekte ideologike, fashiste, apo të rëzikshme që farë mund kënë. Për ta nuk ka vend. Po për njerës të tilë, gjithmon ka vend. Për njerës me integritet politikë, gjithmon janë dyrtë hapun. Gjithmonë janë dyrt hapon dhe respektohen të tilët dhe avancohen brenda Lëvizjeve të Vetëvendosje të këni. Por, edhe njerë du ta përsëris, është qështje e integritetit politik dhe ne dum zonjën Osmanit të fort politikisht ashtu si është sot, dhe më të organizuar dhe më të fort në... Dhe të mendojmë dhe besojmë që është në të mirën e vendit një shkati. Si do të mund ti... Të ne në grupin parlamentar është zonja Mimoza Kusari. Po. Është në grupin parlamentar, ka subjektin e saj politik. Se ka galuar asë njerë pragun? Pavarësisht. S'ka tentuar, të ka njerë. Njerë është bërë me DDK-n, pas taj me... Pavarësisht, aja ka një numër të jashtë zakonisht ma të votave. Po. Dhe cila ka një integritet politik të sajnë, të cilin ja respektojnë plëtsisht Lëvizjeve të Vetëvendosjes, dhe ne plëtsisht kemi dakordansë në këtë pikë. Është bashkëpunimi brenda nesh është i lehtë. Sepse shikojmë e gjithë pikat e përbashta dhe kësisojnë ndodhë vjetë. Dhe, si do të arini votat për të rëzuar qeverin, pra në qovë se këtë rast, si që thamë, vështirë se do të ketë një përafrim me PDK-n, dhe ju nuk i keni numrat në kuvend? Unë mendoj që delegjitimimi i vazhdushëm, i
i qeverisës aktuale, po e degradon atë edhe nga brenda, të mos harrojmë. Dhe me në nga anë tjetër kemi edhe gjykatën kushtetuese që pritet marrë vendim, që ne besojmë se kemi të drejtë në padinë që kemi dërgu, në vendim. Për votën e zotit Arifi. Po. Dhe ne mendojmë që duke konsideru ilegale dhe jo legjitime këtë qeveri, ne besojmë që nuk e ka të gjatë. Dhe besojmë që edhe gjykata kushtetuese do të jap verdiktin që do të arsojë këtë qeveri. Nëse nuk në zgjedhje të reja. Nëse nuk e jap verdiktin gjykata kushtetuese, a keni opsion B? Gjithmonë ne nuk ndalemi në aktivitete në punën tonë, e kupton. Por duhet mos harrojmë që pazare nuk bëjmë. Këtu është çështja. Nuk bëjmë pazare. Nëse çka do të nuk kupton të në këtë rast pazar? Nëse mendojnë të tjerë që do të mund të ulemi dhe të bëjmë pazare për numra, për të ardhzu, për të ardhmën e vendit e këto, ato janë çështje të cilat ne nuk kemi subjekt që hyjmë në kësi ujrash. Janë qëndrimet politike, janë parimet politike, janë programet e qarta të cilat bëjnë që ne të bashkëpunojmë dhe qëllimet e qarta që cilat mund të afrojnë subjektet mes vete dhe ne të bashkëpunojmë me dike për të ardhzuar qeverinë. Dhe në të ardhmen, për të pasë si mund qeverisit me vendin, por me bo pazare, hajde i bojmë numrat, nëse e bojmë këtë numre, e bojmë këtë, e bojmë do të votoj shatë, në kësi nuk mund të pritet farë që lëvizat vendosë që futët në kësi ura, nuk kemi të pëse futemi. Dhe, Zotë Jaliu, ndodhen pra edhe arestimet e para dhe paracitjet para gjukatës të 4 prej liderve kryesor të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, pra Zoti Thasi, Zoti Veseli, Zoti Selimi, që është edhe shefi grupit parlamentar i Lëvizjes Vendosjes, Zoti Jakub Krasnici. Ka pasur përplasjet vazhdueshme ndërmjet Lëvizjes Vendosjes, subjekt politik, lidhur me votimin ose jo të gjykatës speciale. Po ashtu edhe për përgjithsin ndaj krimeve të supozuara që ka mundur t'i bëjt dikush gjatë kohës a ka qenë në luft. Si e po ndikon Kosovën kjo që ndodhi me gjykatën speciale sot? Gjykata speciale është që në start një keqe për Kosovën, prapë me qenë se kemi thonë në vazhdimësi një anshëm e shikon luftën në Kosovë, dhe nga nga tjetër tash, së fundi pas ledzimit të akt akuzës, ku akuza në thelp e ka ndërmarjen e përbashkët kriminale, pra dhe qka është edhe më e keqe, është periuda kohore nga marsi i vitit 98. Kjo e bënë këtë gjyka shumë të rëzikshme për vendin tonë, për luftën tonë, për temelin e lirisë tonë. Pra, ndërmarje e përbashkët kriminale në periudën kohore nga marës e vitit 98. Nga marës e vitit 98, kër është vra Adem Jashari, qysh në atë kohë lufta ju në pas ka qeni ndërmarje e përbashkët kriminale, dhe i bje që të gjitha ato ofanzivat që i ka bo Serbia, ato masakrë që i pashko, pas ka pas të drejtë, sepse ka qeni në ndjekje të një ndërmarje të përbashkët kriminale, përndojme mendoj që qëllimi, efekti politik i kësaj gjykatë është efekt kundër lirisë së vendit, lirisë të Kosovës, kundër luftës së drejt të popullit të Kosovës për shlirim. Për krimet eventuale në luftë, që atë ndodhin pa që në luftë, ku do ka kriminelle të cilë të ato do duhet të ndishtë e Kosova vetë, do duhet të krynte a detyrë Kosova. A është ndë njëri nga këta që janë arestuar, ka supozime se mund tjetë kriminel lufte? Unë nuk e di atë qështje prej pikë vështrimit të sëshëm ku janë, po flasë prej pikë vështrimit të gjykatës speciale. Unë nuk du dhe jam kundër që në emër të krimeve eventuale në luftë, të denohet lufta e popullit shqiptar të Kosovës për shlirim dhe të etiketohet si ndërmarje për bashkët kriminale. Por nëse meren drejtori drejtorisë politike, nëse meret zëdhënsi,
i UÇK-s, nëse merret inspektori i përgjithshëm i UÇK-s, nëse merret kreu i shërbimit informativ. Dhe po synohet më tej të shkohet në zinxhir. UÇK-s. Po, po, kjo do thot UÇK. Kjo do thot UÇK. Prandaj, prandaj po kjo do thot UÇK. Reagimet e disa prej lëvizjes vetëvendosjes që kanë thënë mirë që i morën, mirë që po shkojnë, nuk është pasur reagimet shumë, ta keni parë reagimet, reagimet të personave caktuar mund të ketë reagime të tilla, të cilat nuk pajtohemi absolutisht si lëvizje. Dhe ne kemi qëndrim të qartë në lidhje me gjykatën speciale. Kemi pas që prej fillimit. Vetëm që prej kritikuar edhe të, sidomos është aktualizuar ajo letra e Albin Kurtit Hashim Shko. Po. Pra, kur ja kishte përmendur disa herë se duhet shkojnë në gjykatën speciale dhe tash ajo ndodhi, shkoj. Duhet lexuar, duhet lexuar ajo letër në hollësi. Pra. Në Hashim kohën, Shko, në kohën nag. Kur në kohë po pra, është nag, në kohën kur përpjekjet e Hashim Thaçit që ta shmang gjykatën speciale, të cilën e krijoi vetë me idenë e krijimit të ideve të ndarjes, vetëm për me shmang një situatë të tillë, ai po i sillte dëm Kosovës shumë më të rrezikshëm se sa produktin që e kishte sjell. Pra ky e kishte sjell produktin këtë gjykatën speciale, e solli këtë produkt dhe përpiqi tash me shfutu pe këtij produkti prap në dëm të vendit, në vazhdimsi në dëm për vendin, për vendin. Pa, është dëm për vendin edhe nëse siç e thatë edhe vet, tash po sillet UÇK-ja, po quhet ndërmarrje e përbashkët kriminale, në një farforme po gjykohet edhe lufta për liri e Kosovës, me këtë Hashim Thaç me të tjerët që po, pra, ju i keni thënë po, shko. Jo, ne i kemi thënë Hashim Thaç shumë qartë. Nuk po e votojnë, dhe mos e sill fare këtë. Dhe kemi besu ma disa që nuk do të votojnë. Sepse herën e parë, kur është sill në kuvend, votimi ndryshime me kushtetuese nuk ka kalu. Kanë qenë 70 ca vota. Herën e dytë, kemi qenë prapë të bindur që nuk kalon. Nuk e kemi besu që njerëz të cilët kanë qenë dikur pjesë e luftës, ose përgjithsisht njerëz të cilët thirrën në luftën e flasin për lavdinë të shkuarës, thonë mund ta votojnë mund të votojnë diçka të tillë çfarë kanë votuar ata. Dhe ne kemi qenë kundër, sepse kemi qenë të bindur në këtë situatë. Dhe erdhi një moment. Nuk është keq që ka shkruar zoti Kurti atë letër në mënyrën se si e ka shkruar për zotin Thaçi. Ne po flasim për një moment kur Hashim Thaçi po përgatiste ndarjen e vendit me idenë shpëtimit prej gjykatës speciale të cilën e kishte krijuar ai vetë. Pra pse e krijoi? Pse solli vendin në një situatë të tillë, ku ai tash duhet ta rrezikon edhe më tej vendin për me shpëtu nga ajo? Na po thoni se mirë keni bërë shpëti, që është po, është pikrisht, po të dilte, zoti Thaç. Tani, para se të shkoj, me një qëndrim të qartë të tërheqjes nga votimi i gjykatë, thotë se ka gabu, apo diçka tjetër, dhe të fliste me një sinqeritet që hajde bojmë diçka që ta ndalim, nëse do t'ju kërkojë ti thashë se ta mbase, mbase do të krijonte situatë të re në vend. Por ai deri në momentin e fundit, ishte edhe tentimi 22 dhjetorit kur nuk i dha votat. Po për... shikoni çfarë ka qenë ai qendrimi, unë kam qenë, unë jam deputet. Po. Kam qenë në atë kohë. A di çka ka qenë ai qendrimi i një... Është sikur këto përpjekjet sot që me çpur dëgjysh pak para se me të marr. Gjykata speciale është ndërtu me vite. Po mirë, vetëm pra, kur ta votoni ju ndoshta nuk do të ishim këtë moment që jemi. Gjykata speciale prej raportit dikmar tek te është ndërtu në mënyrë sistematike. Dhe nuk mund bëhet me një avanturë të brenda natës. Hajde voto tash ose hiç. Qysh tash ose hiç? Hajde ulim e flasim. Jo, tash ose hiç. Po çka tash ose hiç? Ajo ka qenë ajo natë kështu, si soi. Hajde po votojmë tash ose hiç. Në natë për një herë. Dhe ju po thoni edhe me vonë si kur kërkon të bashkëpunim do shtalë të dëtarin. Qka kërkon të prej dikujt, hajde tash ose heq. Që pasaj me më thonë të njëtën që e po se erdhë me votu, po s'këm dit asë që ka ke desh me pru. A ju po thoni s'ka sjeni sinqert. Shumë e thë pa, absolutit e pa sinqert. Ka mund të ndodhë, a i votim të nesër mën. Hajde nesër. Po ose hajde po flasim sot të natën. Të natën dhe që po e votuim. Jo, jo, hajde ose tash ose heq. Kështu ka qenë. Pra, mënyra e sjelljes për gjoja me
si me botë rezolutën ose atë vendimin në votimin ati vendimit që të shfuqizohet gjykata speciale, ose ligjë, a i ka qenë një ad hoc momenti aty për atyshëm. Qa është kjo avantur? Qa është kjo mënyrë që ata menojnë? Që është trajtojnë ata vendin me spari? Që ka qenë kjo mënyrë e trajtimit të vendit tënë kur ti në mënyrë avanturiere, mrenda natës përpiqesh me ndryshu diçka që ke leju me ndodhë me vite të tona rresht, me ndërtu dhe po përpiqesh me një avantur. Në këtë mënyrë ata ndoshta do të ktheheshin në pozicionet tuaja, që keni kundërshtuar. Po ne me gjatë, kemi një farë integriteti dhe një farë seriositeti në veprimet tona. Është një koincidencë. Të gashëm tulemi, të flasme, të abojmë atë. Është një koincidencë interesante, zoti Aliu. Sot jemi me datë 1 dhjetor. Para 5 vjetësh, ju më keni shkrua në Facebook, publikisht, keni thënë, sot Hashim Thasi do tjetë në emisioni Rubikon. Adriatiku do të duaj të apësën në lidhe me fatin e Beadin Halasit. Beadin Halasi ka qenë një ndër udhëhecit e LPRK-s në vitin 1989. Beadini është shpallur heron, ndërkohë nuk i dihet varri dhe nuk dihet si është vrarë. Dihet se është bashkangjitur UÇK-s në fshatin Drenos të Rahovecit dhe dihet se nga aty me hashimin është nisur për kleshk. Më tej nuk dihet asgjë për të. Paso kohë UÇK doli me komunikat në cilin u tha se Beadini ka rënë në luftime me armikun, po ashtu është bërë propagandë që ka qenë bashkëpunëtor i Serbisë dhe si i till është ekzekutuar. Cili është fati i Beadin Hallasit pas luftimit të tij me Hashim Thasin nga Drenoci në Kleshk? Pra, është një koincidencë e çuditshme, pra ne sot do të akorduam për këtë intervistë, doli që para 5 vjetësh në 1 dhjetor 2015 ju të kërkoni nga unë që do duhet ta kisha në emision zotin Thasi, t'ja bëni të pyetje. Po. Pse ka qenë rëndësishme, sa është rëndësishme kjo dhe kanë çuar dhe situata të tilla ndoshta edhe në këto që të ketë edhe një përpilim të atill të akt akuzës që e kemi sot për 4 të arestuarit nga gjykata speciale. Sëpare po flasë për Beadin Hallasin. Unë nuk besoj se e kam njoftë. Mendoj se nuk e kam njoftë. Në donë se a i ka qenë shok i Afrim Zhytis dhe Afrim Zhytia ka qenë daja e. Shumë për i shokve të Afrim Zhytis, në atë kohë kom pas mundësin t'i njo, dhe nuk e dija a kom pas ras me e taku Beadin Hallasin. Për Beadin Hallasin kom ndigju pas luftës. Kom ndigju edhe në bursa kemi qenë, kemi ndigju edhe, është përmend edhe për para, ka pas si propaganda, por fjallet për te, mitësia ti me Ukshin Hotin, mitësia ti me Bedrush Qallakun, që ka qenë edhe dhondër, është dhondër i im, tash ka ndruar jetë, dhe tregimet e rëthimet e shumëta për historinë e Beadin Hallasit, por përkohën kuraj ka qenë një ndër udhëhecit e lëvizjes në Kosovë bashkë me Fadil Vatën dhe Afrim Zhytin, ka bo që unë pastaj me ndërtu një respekt malë për figurën e ti. Dhe në ndërkohë e kupton që Beadin Hallasi nuk i dihet varri. Dhe kupton që kjo është i shpallën edhe hero madje. Dhe nuk dihet për te asgjë. Dhe unë e kam bo këtë pyetje në kuvend. Pastaj e keni shtruar në kuvend. Dhe e kam bo me të drejtë. Dhe mendoj që kjo të duhet sqaruar kurdo herë. Të duhet zoti Thasi të asëqaroj? Po, të duhet zoti Thasi të asëqaroj. I kam bërë pytja direkta ti, pa e ditë fare këtë historinë e kleçkës që e përmenda. Pra tash po e rëthej më sakt. Pra në momentin kur unë e kam bërë pytje në kuvend, e kam bërë pytjen pa e ditë fare historinë reale, por e kam pytë si personin kyç Beadin Hallasi, i cili është i shpallun hero, e nuk po e dihet varri, e unë kisha ndigju loj të regjimesh për te, në një nën anë akuzaj, po në anën tjetër, një vlerësim superior për figurën e ti, por që unë mendoj që ai vërtet ka qenë një hero, dhe një person i rëndësishëm për lëvizjen në Kosovë, tash, dum të adim ku e kemi herojnë, që ka ndohë me herojnë të. Dhe përgjigjen duhet të ajap? Dhe përgjigjen unë i kam kërkua ti. Pse? Sepse është njeri ju kysh i luftës. Jo se keni aluduar sa i mund të ketë pasur drejt për drejt gjithë. Në atë ku nuk kam aludu fare asgjë. Më pastaj, pas deklarimit tim, kemi folë dhe me familjen dhe krejt, dhe këto pastaj janë tregimit e më pastaj me të historisë së ti, se si ka shku në Drenovë, se e kështu me rratë. Dhe duke njoftë
deri diku modelin e një heroi të tillë si Bajdin Hallaçi, ta zëm duke pas shembullin e tij të afrim zhëtia, cilin kom pas rast me njoft nga afër, ose Fadil Vatin, të cilin kom pas rast me njoft nga afër, që e që ka qenë shok i afërt me këta të dy, dhe bashku thec i Lëvizjes Popullore për Republikën e Kosovës në atë kohë, kjo më bënë me mendu sot që ky Bajdin Hallaçi po të ishte gjallë, ose po të kishte mundësi të fliste, ky nuk do të kishte dashë që çështja e tij të trajtohet në një gjykatë e cila luftën e popullit ton e trajton si ndërmarrje kriminale, të përbashkët kriminale dhe synon ta njollosë, por fati i tij duhet të zgjidhet këtu në Prishtinë. Dhe edhe ju vet vlerësoni se në Kosovë fati i tij nuk duhet të zgjidhet në gjykatën e Hagës. Nuk mund të zgjidhet fati askujt në gjykatën e Hagës kur akuza çfarë bëhet, mua më kujton Sërbin. Pra, kur akuzohet UÇK-ja, prej vitit 98, prej marsit vitit 98, kjo është pikvështrim sërb, pikvështrim i Sërbis. Pas e është tjetra, të të akuzohen për ndalime të jashtëligjshme dhe mbajtje të jashtëligjshme. Të akuzohen po ashtu për ndalime dhe mbajtje të jashtëligjshme. Të kanë gjenë ushtarë, të uniformumë. Kam pas zonë. Dhe të shimaginoni aty a i ka armën, dhe aty mund të hi kush dëne, kush dela, po. Nuk mund të hi kush të doj. Pra, në luftë dhe vritët kundështari, edhe në base ndalohet. Dhe të shka është kjoj ndalimi legal, e cili pas ka qenë ndalimi legal, si pas gjykatës speciale. A i Sërbis, pra, legalisht jam, unë a i mbajturi e i torturuari në përburgjët e Sërbis, për mu është legale tortura ndaj meje, dhe mbajtja e meje dhe gjithë shokve e kolegve tonë që kanë qenë përburgjë, për neve ka qenë legale, sepse Sërbia ka qenë shteti, i cili ka vendosë ligjin, ndërsa të gjitha ndalime tjera eventuale ndaj kriminelve të mundshëm, ose rrezikut për popullatën civile, e që UÇK-ja e ka pas për detyrë ta mbroj, ndalimet e tyre pas ka qenë ilegal. Pra, këtë trajtim kësisoj, është trajtim pikrisht i pikvështrimit të Sërbisë. E ju, si Lëvizje Vetëvendose, deri në fund do t'jeni kundër një gjykatë? Absolutisht, deri në fund. Dhe ju synoni së t'i fitoni zgjedhje tashme mbi 50%? Po, do t'i fitojmë. A do të shikoni së ta mbyllë një punë në gjykatës speciale nesër nëse keni shumicën kuvend? A që një nga premtimet, edhe para se të vinit në pushtet me Severin Kurti, nuk u inicua zë gjatë kohës së qeverisë që ishte dorën zemër jetë shkurtër, për ambetet ky një përkushtim juaj që nesër nëse sërish do të udhëhesni me vendin dhe të t'i keni shumicën kuvend, që ta shbën një gjykatën speciale. Unë mendoj që tani, në këto momente, i të kemi nevoj asë jemi në qeveri, që tani ne duhet bërë përpjekje që të mbrohet lufta e popullit shqiptar të Kosovës ndaj qëfar do sulmit të tilë qëfar e bëhat. Qoftë edhe me votimin për shbërja në gjykatë speciale? Qoftë edhe me atë, por të mos harrojmë vetëprimet avanturiere, qëfar ishin këto, të kujtot edhe të shoqatave të veteranve i bojmë këtë, kjo është qështje delikate. A kemi pregadit mbrojtje, a duhet të pregadisim ekipet mira juristash, të cilën dhe duhet të godasim në mënyrë që ta shkatërojmë gjykatën speciale, e jo të bëjmë veprime për cilat pasaj do të themi, ja, e provumë, po nuk bëjmë asgjë. Psi kuraj i ati votimit atërë. Po mirë, të tërgju, ne deshte me bo, kemi thënë edhe para zgjedhjeve të fundit parlamentare, se nëse ne vim në pushtet, ne do të zhbëjmë gjykatën speciale, edhe tash po ju pyes drejt për drejt, nëse sërish vinim pushtet, tash ku po shohim se si po vepron gjykata speciale, a do të shikoni që kjo të zhbëhet në kuvend? A të bëhet kjo përmes kuvendit, nëse do tjetë rruga përmes kuvendit, do të synojmë që a të zhbëhet edhe përmes kuvendit. Nëse kjo do tjetë rruga, pra unë nuk mund të tani... Kuvendi Kosovës e ka votuar, kuvendi Kosovës mund të zhbëj. Unë nuk mund të duhet baza juridike e zhbërjes të analizohet dhe të pregaditet. Dhe paset të ndërmire në hapat konkret. Por ju do tishtë gjithmonë pro? Po, pro, gjithmonë. Gjithmonë jam pro. Mirë, zoti Libur Nali, ju falinderit shumë për intervjistën. Falinderit, po, ashtu ishte shumë knaci. Knaci.